Si është pyetja? Në pjesën e vitrit. Po. Atëherë imami e fal me si i përngjësoa akşam, duke të shëruar në mes. Ne si xhamat duhet ta ndjekim apo largohemi, si është më mirë? Çështja është kështu tash. Çështja e namazit të vitrit ka disa forma namazit të vitrit. Ma e pakta është një rekat. Po që kënë një rekat që, ka thonë Muhammedi a.s. që nëse friksuar që të zë sabahu, atër e falë një rekat. Po në përgjësi e falë mbi një rekat. Deri 9 rekat e falët. Falët 7, falët 5, falët 3. Po hadithi thotë Muhammedi a.s. thot që namazi i vitrit nuk duhet i përngjasoj akshamit. Ku është përngjasimi i akshamit? Përngjasimi i akshamit është në pjesën e parë të teshehudit, në teshehudin e parë, apo se në aksham teshehudin e parë ulën, ndërsa në vitër vetëm në teshehudin e fundit duhet të ndalësh apo duhet të thotë të japësh selam. Dhe kjo është ndarja mes akshamit edhe vitrit. Ose mund t'i falësh 2 plus 1. Dhe më thonë 2 i falë, jep selam, pastaj edhe 1. Ndërsa se i përket çështjes së vitrit këtu që falet me imamin, Allahu Teala alem, nëse falet 11 rekate dhe don me fitu shpërblimin, që ka thënë Muhamedi a.s. kush e fal me imamin dhe në fund e ka shpërblimin sikur mu fal tan natën, Allahu Teala alem, është më mirë mu fal që mos me një i disa ti që mos me hup shpërblimin deri dhe më thënë falin e tër, dhe më thënë sikur me fal tan natën. Nuk përflasin për çështjen e rekateve. Për çështjen e rekateve u kuptuam, unë nuk e para pëlqej, po nuk jam pro atyre që lejojnë me shtu mbi 11-13 rekate. 11-13 apo. Po. Po në çfarë ik? Falet. Çysh në çfarë ik? Falet edhe rekat hi punta, nuk e u dishë ti me atë rekat që në shkollën. Atë nuk e ki shpërblimin e e hadhë dhe hadhë. Çysh? Skerpi për gjërsimin se akşam. Atë të pyet. Çka? Për përgjasimin si akshamë. Po dhej, thash, dhej, thash. A do të rëjmë? Po për atë ashtë si unë e thash. Tash në këtë rast ki i ki dy opcione. I ki dy opcione. O me i ko më netë. Më thonë, nëse rrinë, shpresoj të kanë lohë, subhanu tala, që arrinë shpërblimin e? Gjënaskeni, ja. Po gjënaskeni, inshallah. Ja po të tregojnë në një rast mes Abdullah ibn Mesudit edhe Othmanit radhiyallahu, që unë a fale katër rekate? A fale katër rekate? E qëka jam unë? A jam u tharë? A fale katër rekate? Bukur, shumë mirë që u qelë meselja. Uthmani edhe Abdullah ibn Mesudi kanë pas një debat. Kur kanë shku në Qabe. Edhe njëri thotë mi falë 2 rekate. Tjetëri thot 4. I falim. Atër i falë 4 edhe thot hilafi o shërë. Që i bje ka kundështu urdin e profetit a.s. Po themi kushtimisht apo? Se mirë po, pejgamberi a.s. ka thonë mërë nëse kjo është lecim për ju. Ama Abdullah ibn Mesudi, Othmani mu akuzu me bidatat? Ata kanë falë 4. Edhe qëfar ka thonë në fund, ka thonë hilafi është sharrë. Me qëtë argument, une, që shtash që keshë në Evropë, i kumë falë farzët, sunetet si kumë falë, farzët i kumë falë. Sunetet, edhe të ravijo sunetet, kumë falë edhe të ravijnë. Më thonë, këto mesele du të mirë mi trajtu që shtash qështet e fikut. Mirë o mi trajtu. Për njëherë, që shtash Sheha Albani, për shambull, e ka mendimin, që kush i shton minimum 3 rekate ka kundërshtu sunetin. E ka kundërshtu sunetin. Mirë, por në asnjë, a di që Sheh Albani ne kanë akuzuar, i kanë thonë ti pe çush bidatxhi Omerin radhiyallahu anhu. Se Omeri ka fal 23 rekate. Omeri si ka fal 23 rekate? Po këta kanë një hadith, hadithi është i dopt. Edhe
Pasha thëtë Allah i në rujtu në Umirin me qujtë bidatëgjia. A Sulemat nuk i ka qujtë bidatëgjit që i kanë falë 23 kate. Shej Bimbazi vlazni, shej Huthejmini, shej Fauzani, alamet djetartë kret, thënë lejohet, sunet jo, 11, po lejohet shtesa është e pëlqyshme. Mustahab, stot sunet, po është mustahab, thëtë. Është e pëlqyshme. Kret, shej Falaj ben Ismail ketën në Kosovë, thë lejohet, kret e kanë leju. Shej Kalboni që ka bo? E kanë do namazin, në dy pjesë. E kanë do në dy pjesë. Është një fetfa që është përhapë, ndoshta e keni lexuar, që thotë Shej Kalboni mund mi fal dy herë. Po dy herë mi fal, mi shtu rekatet e ka pas qëllimin. Nuk kuptohet që se Shej Kalboni nxon si vet kallzon Shej Husein Avajsha, a di ç'i thot? Thotë e ka fal me imamin pjesën e parë dy apo katër rekate. Ka dal pi xhamis, Habibi. Ka shku pas të pjesën e tretë i ka falë edhe katër tjera. I ka ndo. I ka ndo, Shej Kalboni rahimullahu ta'ala. Por se si ka shtu minimë të rekate. Na nuk kemi pra atyre që me thonë, mi falë një 23 rekate, mas ne mu që mi falë edhe 8, mi falë, bile bile na i kush i falë edhe ka 2 herë vitrin, shko me na i gjami tjetër dhe, bile një vlash ke kemë prezren të na u falë që mas pari, po flasë para 7-8 vjetë, u falë ke në mazit e ravis në fillim, i falë ke 23 rekate, 23 e sa falën 30, ajo kret me vitër, pastaj në orat 12 ishte një gjami që i falë ke 8 rekate, shkryke dhe të ajo gjami 8 rekate, e kryke, një e gjysë me një gjami tjetër u falë ke namazin natës, dhe i bëjke 45 rekate, i bëjke, u të në kret. Si do qoftë, u bu malikia, se 41 rekate ata i falën malikitë, u të në. Më thonë, Shej Kalboni pjesën e pare ka falë, 2 rekate apo 4 rekate me gjemat, pastaj e ka ndo, e ka falë edhe pjesën tjetër që, do më thonë, ka mbet nga e. Dërsa jo qështja që shtam, që shes sharuam në video më herët, qështja e ndarjes gjemateve, e dini rastin e ati personi i cili, Muhamedi a.s. ishte aty, dhe personi i kishte falur farzën, erë një person, edhe i tha bo një gjemat këti, që u bo dy gjemate. Erdh, i tha, Shej Bimbazi me qëtë argumenton? Argumenton me qëtë hadith. Dhe më thonë, ishte farzit i vla, u falë. Për shumë dhe falë jatsia ta zonë. Edhe u kry jatsia. Edhe erdh një person, shkove ti se ki falë jatsin në kone parë. Êshtë mirgeni aty që e ka falë jatsin. Tani unë po i thëmë mirgenit. Mirgen, bëju gjemat. Pra një gjemat. Kjo e ka falë veç. Pra një herë pra për zdyti, ja? Për zdyti. Ta është për zdyti për këto qka është? Na file. A, kuptove? Ti imam, kjo i gjemati joti. A, me pleco gjemati? Me pleco, a, kuptove, po. Mirë po, kjo me njetë të na files. Po, me njetë të na files. Ty me të bashkan gjitë.